Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sonde inshallah do ta marrim hadithën e pestë. Që autori Allah më shroft e sjell për ta pohuar këmbën si cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo hadith është hadith muttafaqun alayh, pra që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi në sahihat e tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith thot: La tazalu jahannamu yulqa fiha wa hiya taqulu hal min mazid. Jahannami vazhdimisht do të hedhen banorët e zjarrit në xhehenam. Edhe sa herë që të hedhen xhehenami do thot vazhdimisht a ka ende, a ka hala. Hatta yada'a rabbul izzati fiha rijlahu. Derisa Zoti i madhështisë edhe i fuqis e vendos mbi të këmbën e tij. Në një transmetim tjetër thot alejha qademun, kur të vendos mbi të shputën e tij. Fa yanzawi ba'daha ila ba'd. Dhe kështu thot pjesët e xhenamit bashkohen njëra me tjetrën. Fa taqulu qat edhe thot nuk du më mjafton. Më mjafton dy herë. Spari këtu po përmendet xhenami. Xhenami është emër për emrave të zjarrit që Allah subhanahu taala ka përgatitur si dënim për jo besimtarët edhe për ata që do të hidhen në zjarr xhenamit. Dietarët janë dhënë dy mendime pse xhenami u shujt me këtë emër. Disa kanë thënë për shkak se është shumë i thellë, kurse disa tjerë kanë thënë për shkak se është shumë i errët. Edhe dy këto janë cilësi që i shkojnë xhenamit. Pra xhenami është shumë i thellë, që kanë hadithe shumë të që flasin për këtë, edhe është i errët. Po me gjithë se është zjarë, mirë po është errësira e madhe në xhehenem. Pra arabisht i thonë gjuhume, errësirës të madhe. Prandaj për kësaj fjale u marrë edhe emri xhehenem. Edhe kjo hedhje në zjarë xhehenemit, siç e dim, pra do ndonë ditën e kiametit. Pra Allah subhanahu taala ka përmend në Kur'an, ka thonë fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ruajeni zjarrit, lëndjes se cilët janë njerëzit dhe gurët. Prandaj kush janë ata që hedhen në zjarr xhehenemit? Sipas një mendimi dietarëve, do të thotë vazhdimisht do të hedhen njerëzit, e xhenet edhe gurët. Kurse në mendim tjetër thotë që aty do të hedhen vetëm zjarr, nga se gurët veç se ekzistojnë prej maherët aty. Pra që zjarri ndezet me këta gurë. Allah subhanahu taala di më mirë. Kto po thotë yulqa fiha, në xhehenem do të hedhen këta njerëz, do të hidhen. Kjo është argument, ose në këtë pjesë hadithit ka argument se banorët e zjarrit xhehenemit nuk do të hyjnë në xhehenem të nderuar, mirë po do të hedhen fuqishëm edhe me furinë e zjarrit në xhehenemit. Çish ka thënë Allahu subhanahu taala surën Mulk në ajetin e 8, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Sa që aty të hidhet një grup i tyre, ata do të hidhen në zjarr xhehenemit me forcë, me fuqi. Rojet e xhehenemit do t'ju thonë, a nuk ju erdhi juve ndonjë paralajmërues, pra ndonjë i dërguar i Allahut, e kështu me radhë. Pastaj xhehenemi vazhdimisht pra do thotë helmi mezit, a ka ende, a ka hala shtesë. Kjo pyetje, siç po kuptohet prej kuptimit jashtëm hadithet, pra xhehenemi bën këtë pyetje duke kërkuar ende, që me shtu njerëz që të hedhen të. Edhe nuk është kuptimi siç kanë menduar disa që xhehenemi bën këtë pyetje për me mohu. Po helmi mezit i vjen hala ka, ende ka, do thonë si fort mohimit. Kjo është shumë larg kuptimit apo interpretimit saktë i hadithit. Madje vetë vazhdimi i hadithit e asgjëson apo nuk e pranon këtë interpretim. Ka sa pejgamberi sa po thotë hatta yada'a rabbul izzati fiha rijlahu, derisa Zoti i madhështisë i lavdis e vendos mbi të këmbën e tij. Po këto ka thonë pejgamberi sa hatta derisa, do të thonë ajo do të vazhdoj, xhenemi do të vazhdoj, do të kërkoj. A ka ende derisa Allah të vendos këmbën e tij mbi të. Edhe pastaj po çish vazhdon hadithi, do të bashkohen pjesët e xhenemit njëra me tjetrën. Pra sikur këto xhenem pejgamberi sa po ndonë më nasëru që xhenemi ka mall të madh që më hedh sa më shumë njerëz edhe më dënu aty. Kështu e ka kriju Allah subhanahu taala xhehenemin, Allah na ruaj prej tij.
Prandaj kjo tregon që vërtet xhehenami është shumë i madh edhe është shumë i thellë, kështu thamë lart. Kto është një meselë shumë e rëndësishme me ditë që po thotë Rabbul Izzati, Zoti i madhështisë. Pra izze, siç e dimë, është cilësia e Allahut subhanahu wa taala, që tregon për plot fuqishmërinë, lavdinë, madhështinë e Allahut subhanahu wa taala kështu më radh. Pra pse po thotë Zoti i fuqisë ose i madhështisë, nga se këto rrethanat janë të këtilla, pra që aty shfaqet fuqia, madhështia, mposhtja dhe nështrimi i krijesave. Pra Allah subhanahu wa taala dënon me zjarr xhehenamit. Mirë po, a ka këtu kuptimin Zoti i madhështisë, që Allah është krijuesi i madhështisë? Ka se na dim që Zot, një pikë kuptimeve të fjalës Zot është edhe krijues. Padyshim që kjo nuk është kuptimi, nga se që është thamë el-izze, cilësi është cilësia Allah subhanahu wa taala. Pra madhështia, fuqishmëria, krenaria Allah subhanahu wa taala, këto hinë në këtë kuptimin e kësaj cilësie. Kjo është pikë cilësive, atributeve të Allahut, cilësitë e Allahut subhanahu wa taala nuk janë të krijuara. Pra në gjuhën arabe kur thuhet Rabbu shay, Zoti i diçkafit, atëherë kjo ka kuptime ndryshme. Pikë këtyre kuptimeve është që është e zotron atë gjë, e sundon apo edhe krijon. Mirë, po ka kuptim tjetër që ajo është arabisht e thonë sahibu shay. Pra që ajo gjë nuk i ndahet. Pra e shoqëron edhe nuk ndahet tërpi, po është i cilësuar apo e ka si atribut vet atë gjë. Prandaj cilësitë e Allahut subhanahu wa taala lejohet të atribuohen rububiyes të Allahut, zotërimit të Allahut. Në vetë mirë po në këtë kuptim, që ato janë, pra Allah subhanahu wa taala është i cilësuar me këto atribute. Po vetëm nga ky këndvështrim lejohet me thonë që Allah subhanahu wa taala për shembull është Zoti i madhështisë ose i lavdisë këtu, ose Zoti i mëshirës, ose do thotë Zoti çdo i cilësive tjera që janë për cilësive të Allahut subhanahu wa taala, nuk prish punë me thonë këto. Nga se kjo është në kuptimin që Allahu subhanahu wa taala është i cilësuar, ja ato e shoqërojnë Allahun edhe nuk i ndahen prej tij, në kuptimin sahib. Për shembull Allahu subhanahu wa taala në surën Safat thotë: Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. I lavdëruar qoftë Zotit, Zoti i izzës, Zoti i lavdisë dhe madhështisë. Mbi atë që ata ja shoqërojnë. Wasalamun alal mursalin, edhe paqja qoftë mbi pejgamberët, walhamdulillahi rabbil alamin. Edhe gjithë lavdia dhe falënderimi i takojnë Allahut, Zotit botëve. Pra edhe në këtë hadith kuptimi i Rabbul Izzati është kjo. Pra që Allahu subhanahu wa taala është Zoti i krenarisë dhe madhështisë, që do thotë ajo është cilësi e tij. Nga se siç e dim, cilësitë e Allahut subhanahu wa taala qëndrojnë në qenin e Allahut. Edhe përderisa janë të këtilla, atëherë ato nuk janë të krijuara. Pra kur themi Allah subhanahu wa taala është Zoti ndonjë cilësie, atëherë do ta kuptojmë në këtë kuptim ose këtë domethënie, që ajo është domethënë cilësi e pandashme prej Allahut subhanahu wa taala. Pra që është shoqëron Allahun edhe nuk don prej tij. Prandaj cilësitë e Allahut subhanahu wa taala nuk janë nën krijimin apo sundimin e Allahut subhanahu wa taala. Nga se cilësitë janë për vetë Allahut subhanahu wa taala. Janë prej qenies të Allahut dhe do thotë krijesat janë ato që Allahu subhanahu wa taala i zotron apo i sundon ato. Pastaj thot në këto po kuptojna që kur po thot për jason fiha rijluhu, Allah e vendos në të këmbën e tij. Në një transmetim tjetër thot alejha bita. Në gjuhën arabe nuk ka dallim mes këtyre dy shprehjeve. Pra fjala fi në gjuhën arabe, po kur vjen kuptimin në, shpesh e ka kuptimin mbi. Për shembull, Allah subhanahu wa taala kur tregon për kërcënimin që ka bërë faraoni magjistarëve, që do t'i gozhdoj në trupat e hurmave, ka thonë mo lusallibannakum fi judhu'in nakhli. Do t'ju gozhdoj juve në trupat e hurmave, po qëllimi është mbi trupat e hurmave. Prandaj këto dy transmetime të hadithit nuk bijnë kundërshtim me njëra tjetrën. Po Allah do ta vendos në xhehenem këmbën e tij ose mbi xhehenem shputën e tij, kanë të njëjtin kuptim. Pastaj fjala këtu janë dy shprehje që pavarësisht janë ngjashme me njëra tjetrën. Po në transmetim e pam që el qadam, tjetrën e rijl. El qadam është pjesa e poshtme e këmbës, pra shputa, kurse e rijl është e gjithë këmba. Në gjuhën arabe qadam është përdorur kjo shprehje për këmbën,
Nganjëherë do thot kadëm përdoret edhe për këtë kombën. Pra dhe vjen kuptimin e rijl. Pse përdoret fjala kadëm? Nga se njeriu kur të ecë e çet përpara kombën e tij. Pra në kadëm është diçka që te vendos përpara. Pra nuk ka njeriu mundësi me ecë veç se duke vendos një gjë përpara. Kjo që po shpjegojna kam në udhërt pak më poshtë, inshallah, ku të shpjegojna një për çështjeve të akidës që ndërlidhet me këtë cilësi. Pastaj bëllat pejgamberi sa fejen zawi ba'daha ila ba'd. Edhe kështu xhehenami bashkohen pjesët e tij. Po për shkak të madhështisë të këmbës të Allahut subhanahu wa taala, i gjithë xhehenami bëhet bashkohen, do pjesë anë të xhehenamit bashkohen njëra me tjetrën edhe zvoglohet xhehenami. Edhe kështu pra mbushet i gjithë xhehenami me banorët e tij që janë hedhur në të. Pa për kësaj e kuptojna se vërtet Allahu subhanahu wa taala është i mëshirshëm me robët e tij. Edhe mëshira Allahu subhanahu wa taala kërkon që Allahu mos më dënu askënd pa faj, pa bë mëkat. Dhe përderisa xhehenami pra ka këtë madhësi kaq të madhe, edhe është kaq i thellë. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka premtuar që ka më mbush xhehenamin me gjin edhe njerëz. Mirë po kur të vendosen banorët e xhehenamit në xhehenam, ka më mbetë një pjesë e pambushur. Po një pjesë e xhehenamit ka më mbetë zbrast. Atëherë Allah subhanahu wa taala për me realizu këtë premtim, për me përmbush këtë premtim e vendos këmbën e tij bin xhehenam, edhe kështu do thot xhehenami që tham zvoglohet, pjesët e tij bashkohen, edhe do thot mbushet me banorët e tij, edhe nuk mbetet asnjë vend tjetër i zbrast. Pra çysh ka thënë Allah subhanahu wa taala wala amla jahannama minka wa mimman tabi'aka ajma'in. Pra në surën Sad në ajetin 85. I ka thonë iblisit, është betu Allah subhanahu wa taala që do ta mbushë xhehenamin me ty edhe me ata që ndjekin ty krejt zbashku. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala thot la amla jahannama min al-jinnati wan-nas ajma'in. Gjithsesi pra betohet Allah subhanahu wa taala do ta mbushë xhehenamin me njerëz dhe me gjinët dhe njerëz bashkërisht. Pra zjarri është banesë apo shtëpi ku Allah subhanahu wa taala e shfaq drejtsinë e tij. Allah subhanahu wa taala me këtë zjarr pra i dënon ata cilët e meritojnë. Mirë po në anën tjetër Allah subhanahu wa taala gjithashtu ka premtuar që edhe xhenetin do ta mbush me banorët e tij. Prandaj kur të hyjnë banorët e xhenetit në xhenet, edhe në pjesë e xhenetit ka më mbet pa mbush, ka mbet zbrast. Edhe pse banorët e xhenetit janë shumë. Mirë po megjithatë ka më mbet pa mbush që është transmetuar ose vazhdon pjesa e këtij hadithit. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë që kur thotë xhenami kat vazhdon, autori ka sjell vetëm drejt këtij hadithin. Vazhdon hadithi, pra kur thotë xhenami jo, kjo më mjafton, pra nuk dëshiroj më. Thotë wa izzatika wa karamika, më mjaft, nuk dua, më mjafton pasha krenarin ose fuqin edhe fisnikrin tale. Thot pejgamberi sa wala tazalu fil jannati fadlun. Edhe do të mbetet pastaj një pjesë e pambushur në xhenet, një pjesë e zbrosur. Fa hatta yunshi laha khalqun akhar. Pastaj thot krijon Allah subhanahu wa taala i krijon disa krijesa tjera. Fa yuskinahumullahu fi fudulil janna. Edhe Allah pastaj vendos në këto pjesë e mbushura, të pambushura e xhenetit. Pra Allah subhanahu wa taala kur është puna te xheneti krijon disa krijesa tjera dhe i vendos në atë pjesën e mbetur të xhenetit, nga se këto tregon e shfaq mëshirën e tina. Pra Allahu subhanahu wa taala për mëshirës tina edhe për mirësisë tina nuk e lën xhenetin të pambushur, mirë po krijon krijesa tjera me cilat i vendos këto zbrastina xhenetit. Pra për kësaj e kuptojnë se si xhehenami, po ashtu edhe xheneti i kanë banorët me cilën mbushen. Mirë po, edhe kur të vendosen aty, ata nuk mbushen plotësisht. Prandaj, kur është puna te xhehenami, nuk thuhet që Allah subhanahu wa taala këtu krijon krijesa tjera që më mbush xhehenamin. Ka sa që thënë, Allah subhanahu wa taala i përmbahet drejtësisë, është do thotë i drejtë absolut. Edhe do thotë xhehenami është shtëpia ose banesa e drejtësisë të Allah subhanahu wa taala. Kështu që Allah subhanahu wa taala nuk krijon krijesa të tjera, sigurisht që është rasti me xhenetin, mirë po e vendos këmbën e tij derisa do thotë zvoglohet xhehenami edhe të mbushen gjitha pjesët e xhehenamit me banorët e saj.
pra mbushen me xhenet edhe me njerëz. Po kjo që është më lart, kjo kuptimi kat kur kam thënë xhehenami kat në arabisht e ka kuptimin hasbi, më mjafton, po nuk dëshiroj më do thot banor të tjerë në xhehenamit. Në këtë hadith përfitohen disa gjëra. E para është që kjo hadith e pohon ekzistencën e zjarrit të xhehenamit. Edhe zjarri i xhehenamit është krijesa e Allahut subhanahu wa taala që Allah ka kriju. Tjetra është se në kjo hadith po na pohon që gjërat e ngurta flasin. Po Allah pejgamberi po tregon se xhehenami ka më fol. Po pohon të folurit e xhehenamit. Po xhehenami ka më thon, po thot pejgamberi xhehenami ka më fol, ka më thon. Po ashtu ka më thon kat më mjafton. E kjo tregon ose e shpërfaq fuqinë e madhe të Allahut subhanahu wa taala, i cili çdo gjë e bën me fol. Mirë, po këto dietar kanë mos pajtime se që ky të folur xhehenamit a është folur që ai vërtet ka me fol, apo gjendja e xhehenamit sikur flet. Por arabisht i thonë lisanul hal. Po gjuha e gjendjes, po ai fol me gjendjen e tina, sikur thot me hedhni ende. Apo vërtet fol xhehenami, që është më lart, mendimi më i saktë është që i pari pra xhehenami gjithsesi ka me fol. Nga se kështu po pohon hadithi. Edhe në origjinë ose në thelb hadithet dhe fjalë në gjuhën arabe do të pranohen ashtu siç janë në realitet. Jo me u dhon kuptim alegorik. Mirë, po do të pranohen ashtu siç janë, çuçi ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe dina që Allahu subhanahu wa taala është i fuqishëm për çdo gjë. Edhe krijon perceptimin te disa prej krijesave tina. Që kemi përmendur edhe më herët që Allah subhanahu wa taala e lavdron çdo gjë që është qenë në tokë. Edhe mendimi më i saktë është që e lavdrojnë tamam flasin, e bojnë tasbih, e madhrojnë Allah subhanahu wa taala dhe flasin edhe pse ne nuk e dim ose nuk e kuptojmë tasbihin e tyre. Tjetra që përfitohet për kësaj është se çështja më lart kjo hadith na tregon se sa i madh është xhehenami. Po xhehenami vërtet është shumë i madh dhe ka thellësinë shumë të madhe. Nga se i mjafton gjithë mëkatarëve. Po gjithë atyre që i kanë mohu Allah subhanahu wa taala ose Allah i dënon për shkak të mëkateve të tyre. Po kur u kriju njeri, po deri në fundit jo mjafton xhehenami, madje xhehenami kërkon ende. Po kjo tregon se sa i madh është xhehenami dhe sa i thellë është xhehenami. Prandaj kjo na detyron neve ose na shtyn që me pas frikë të madhe prej xhehenamit. Edhe mos më bëj vepra të cilat na dërgojnë xhehenam. Tjetra është ajo që thamë më lart se këtu pohohet mirësia e Allahut subhanahu wa taala. Nga se Allah ka marrë për detyrë me mbush xhehenamin, që është sqaruar më lart, e kur të vendosen këtë banorë të xhehenamit atë dhe mbetet një pjesë pa mbushur, edhe xhehenami kërkon ende, Allah subhanahu wa taala vendos këmbën e tij, edhe do thonë këtë mënyrë bashkohen pjesët e xhehenamit. Prandaj kjo tregon mirësinë dhe mëshirën e Allahut. Nga se ka qenë mundësinë e Allahut që me kriju krijesa të tjera, që me mbush atë pjesë të mbetur xhehenamit. Mirë pa Allah subhanahu wa taala që është më lart për mëshirës tij dhe mirësisë tij që nuk e dënon askën pa mëkat për dallim prej xhenetit, që është shpjeguar më lart. E katërta që përfitohet që është ajo që ndërlidhet me temën për cilën po flasim, është se Allah subhanahu wa taala i pohohet këmbës si cilësi e vërtetë. Pa Allah subhanahu wa taala si cilësi e tij e ka këmbën e vërtetë. Mirë, po kjo nuk është një këmbë e cila i shëmbëllon ose i përngjason këmbëve të krijesave. Kto do të më kuptoj mirë. Po transmetimi ku ka ardhur rregjil, kjo tregon se edhe pjesa ose transmetimi të el qadam për folën për të njëjtën gjë, pra për këmbën e Allahut subhanahu wa taala. E për Allahun subhanahu wa taala në këtë kuptim janë pohu tre cilësi. Pra para është el qadam, që dhamë është pjesa poshtë me këmbës, shputa. E dyta është es-saq. Es-saq është pjesa në gjuhë. Edhe kjo është pohu për Allahun subhanahu wa taala në hadithe të sakta. Për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për kërcit, pjesa që është në rrugë. Edhe treta, rregjil që është krejt këmbë. Tjerat nuk janë pohu për Allah subhanahu wa taala sa i përket cilësive në këtë kuptim. Vetëm këto trija. Dhe el-suneti cilësitë të ngjashme me këto i quajnë sifat dhatiyya al-khabariyya. Cilësi që kanë bëjnë me qenjen, me veten e Allahut subhanahu wa taala, edhe janë khabariyya. Çfarë do të thotë khabariyya? Që ne nuk shumë pas mundësi mi ditë këto cilësi,
edhe pas një uhëri për to, pa na ardhur në lajm. Po pi Kuranit apo pi Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka mundësi me mendjen e tij me ditë që Allah subhanahu wa taala ka këto cilësi. Prandaj quhen khabari. Në anën tjetër, këto cilësi tek ne janë pjesë e copa trupit tonë. Mirë po, kur flasim për Allah subhanahu wa taala nuk bën me thonë kështu. Nuk bën me thonë që janë pjesë e copa të Allah subhanahu wa taala, nga se do thot pjesët kërkojnë që ato me mbajt një anë tjetrën. Janë të nevojshme për një anë tjetër. Kjo do thot pjesët nuk lejohet pohon për Allahun subhanahu wa taala. Po nuk do të thuhet që janë cilësi që tregojnë pjesë. To janë cilësi që tregojnë pjesë vetëm për neve si krijesa, jo për Allahun subhanahu wa taala si krijues. Nuk lejohet të thonë që ato janë pjesë, se nga kjo është e papranueshme për Allahun subhanahu wa taala. Pra ne do t'i pohojmë këto cilësi ashtu siç kanë ardhur në tekste, në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pa i shtrembruar ato. Pa i bë të ujë, pa i dhënë kuptim të trembërt. Ose në interpretim prej vetes. Mirë po njëkohësisht edhe pa i bë të mësil. Po pa i shëmbëlluar ose përngjasu me cilësitë e krijesave. Po ashtu nuk do të lejojmë që në mendjen tonë me na shku mendja mi mohu këto cilësi, këse hadithet janë sakta. Apo mi u dhon formë. Po nuk lejohet mi u dhon formë. Gase pa mi përngjasu me cilësitë e krijesave. Nuk mund me lënë mendjen tonë që me dëpërtu këto gjëra ose këto kuptime. Dietari i njohur muhisun Allahu më sharoft kur flet për këto dy cilësi thotë القدم والرجل في الحديث من صفات الله المنزهة عن التكييف. Këmba, shputa dhe këmba që janë përmend këtë hadith janë për cilësive të Allahut subhanahu wa taala, të cilat do t'i lartësojmë edhe t'i pastrojmë për formdhënies, por nuk lejohet me u dhënë formë. Fal imanu biha fardun, me besu në to është farz, është obligim. Nuk lejohet me mohu këto cilësi. Wal imtina'u 'anil khawdi biha wajibun. Edhe thotë kem obligim gjithashtu detyrë që me ndalu veten edhe mos me fut mendjen tonë edhe gjuhën tonë me fol për këto cilësi të Allahut. Po me paramendu, mi paraftyru ose me ju dhon definicion me gjuhën tonë ose me dhon kuptim me ka këtë kuptim ose atë kuptim, kjo nuk lejohet. Fal muhtadi man salaka tariqat taslim. I uzuar thotë është ai i cili ndjek rrugën e dorëzimit. Po i dorëzohet plotësisht argumenteve që kanë ardhur prej Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wal kha'idu fiha za'igh, kurse ai që ju qaset këtyne teksteve. Po mundohet me do thotë me interpretu ose me shpjegu kështu më radh, thotë kjo është i lejthitur. Wal munkiru mu'attil, kurse ai që i refuzon, ky quhet mu'attil. Pra mohus, i ka refuzuar, i ka mohu cilësitë e Allahut. Wal mukayyifu mushabbih, kurse ai që i jep formë që realisht e ka përngjasu Allahun me krijesat e tij, thotë lejse kemi thlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ndërkohë që Allah nuk i përngjason as si shëmbëllën asgjë, ai është dëgjuesi dhe shikuesi. Në këtë cilësi e kanë kundërshtuar Ahli Sunnetin disa prej sekteve, pi grupeve devijume, siç janë Esharita dhe të tjerët. Edhe ka thonë kur janë ky hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka ardhur yad'u fiha alejha rijluhu ose fiha rijluhu alejha qadamuhu, që Allah ka vendos mbi xhehenam këmbën e tij. Qëllimi ka thonë me rijl, transmetimi që ka ardhur me rijl, kuptimin e ka i vendos në të disa prej robërve të tij cilët e meritojnë hyrjen e zjarrit xhehenamit. Nga se fjala rijl në gjuhën arabe vjen edhe kuptimin e grupit. Që ka në hadithin e Ayubit alayhis salam, që transmeton Buhariu dhe Muslimi prej Abu Hurairës, thot arsalallahu ilayhi rijla jaradin min dhahab. Allah ja ka dërguar Ayubit një tuf me karkalesa të arit, të floririt. Rijl e ka përmendur emrin rijl. Pra një grumbull me karkalesa. Prandaj ka thonë që edhe në këtë hadith kështu do të më kuptu. Mirë po kjo nuk pranohet. Don kjo interpretim është trembrim, realisht edhe është i pavërtet ose i papranueshëm, për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në transmetime ka thonë alejha, e vendos mbi të. Nuk ka thonë e fut në të këtë grup njerëz. Mirë po mbi të. E banorët e zjarrit të xhenemit nuk qëndrojnë mbi xhenem, mirë po hyn brenda zjarrit të xhenemit. Allah subhanahu taala i hedh çu thamë në fillim dersit, i hedh brenda zjarrit të xhenemit. Po ashtu është e pamundur që këta njerëz që janë pe banorëve të zjarrit të xhenemit, po ky grup i njerëzve që kanë pretenduar këta, më u adresua atribua Allahu subhanahu taala. Allah po thotë rijlehum.
Po sipas kuptimit të Ehlusunnet, këmbën e tij, sipas atyre grupin e tij. Do të shkon mundësi që Allah subhanahu taala më atribua ose adresu dikush që është banor i zjarrit të xhenemit. Ka se na kena mësuar më herët për rregullave, edhe parime është që kur një gjë i atribuohet Allah subhanahu taala, atëherë kjo tregon nderim, që Allah dëshiron me nderuat krijesë, me tregu madhështinë e saj. Që shkar për shembull Bejtullah, për Çabën, shtëpia e Allahut, ose Naqatullah, devja e Allahut për devën e Salihut e kështu me radhë. Këto bëhet rijlehu, këmbën e tij, atëherë sikur të kishin fjala grupin e tij, kjo i bën që Allah po don mi nderu ose mi respektu këta banor zjarrit të xhenemit që nuk lejohet, pra është interpretim i gabuar e i papranuar. Kur ka ardhur te transmetimi tjetër, që ka thonë el qadam, Allah e vendos qadam bi zjarrit të xhenemit, qadam për këmbën e tij, ka thonë qëllimi është muqaddam. Sa nuk jo, s'është e vërtetë që Allah vendos këmbën e tij, mirë po Allahu subhanahu taala i vendos aty një lloj pikrijesave, po pi njerëzve që meritojnë zjarrin e xhenemit, e që janë muqaddam, pra Allahu i vendos përpara ata në zjarrin e xhenemit. Pra muqaddam i bën dikush, cilën e vendos përpara diçkave tjetër. Edhe ata kur e kanë interpretuar këtë mënyrë, kanë thënë për arsye se në gjuhën arabe fjala qaddam është diçka që thon paraprin. Po dikon që Allah subhanahu taala vendos përpara vetes ose përpara tjerë vërtet. Thonë edhe ngjashëm me këto ka ardhur ajetin surën Yunus, ajeti 2, ku Allah thotë wa bashiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Ja lajmin e mirë atyre që kanë besuar, që ata do të kenë qadam, të vërtetësisë, sidq, të vërtetësisë të Zotit tyre. Çfarë është për qëllim fjala qadam e sidq? Këto dietarë të tefsirit kanë dhënë mendime ndryshme. Disa kanë thonë për qëllim janë veprat, të cilat i kanë bë besimtarët, edhe i kanë bazuar në imanin tyre të vërtetë. Qadam e sidq, do thotë ato që veprat të cilat i kanë vepruar edhe shpërblimi për ato vepra i pret në xhenet. Po shpërblimi i mirë, shpërblimi i vërtetë, i mrekullueshëm, i cili vjen si rezultati i veprave tyre që kanë bazuar mbi vërtetësinë, sidq, pra qadam e sidqin do t'i pret në xhenet te Zoti i tyre. Disa kanë thonë për qëllim është, si ka ardhur Ibn Abbas radhiyallahu anhu, që aty në Allahu ju ka parapri lumturia. Qadam e sidqin, pra që Allah subhanahu taala ka parapri për ta, ka shkruar në Lahul Mahfuz që ata do të jenë besimtarë të vërtetë dhe do të jenë të lumtur në këtë botë në botën tjetër. Disa kanë thonë qadam e sidqin këto është vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ai që i paraprin që i takon të vërtetës, pra pejgamberi sa i pret këta në xhenet edhe në botën tjetër në kiamet edhe ndërmjetson për ta. Sidoqoftë, ka thonë qadam e sidqin është diçka që të paraprin, pas këtij ajeti. Mirë po, do thotë me interpretu hadithin duke u bazuar këtë hadith, kjo është e papranueshme nga dy aspekte. Po nuk e pranojna, nuk e refuzojna na si Ehlusunnet nga dy këndvështrime. Para është sa i përket aspektit të vetë interpretimit ose komentimit të ajetit. Nga se në ajet Allah po thot qadam e sidqin. Pra fjalën qadam pi atribon ose adreson sidqit, vërtetësisë. Kurse në hadith pejgamberi sa thon qadamehu, kademin e tij pra vendos Allah subhanahu taala. Po nuk mundu me thonë që këto janë dy të njëjta, nga se sidqi pra vërtetësia që cilën e kanë besimtarët në zemrën e tyre është ajo që i paraprin atyre. Edhe siç ka në hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që sidqi, vërtetësia udhëzon njërin edhe e drejton për në xhenet. E drejton për në xhenet, po s'po e drejton për devotshmëria, pastaj për në xhenet, siç ka në hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po sidqi lën gjurmë te njeriu. Edhe ai bën vepra të mira, pastaj e pret shpërblimet e Allahut subhanahu taala. Mirë po këto Allahu subhanahu wa taala, vërtet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po të qademehu, do të qademin e tij. Po pi atribon pejgamberi sallallahu Allahut. Po shohim që këto te ajete fjala qadem ju ka atribuar një cilësi, vërtetësisë. Kurse në hadith ju ka atribuar Allahut subhanahu wa taala. E gjithmonë kemi thënë që kur një gjë i atribuohet Allahut subhanahu wa taala, edhe është vetë do më thonë cilësi, atëherë është atribuimi cilësisë të i cilësuari. Prandaj, kjo është parim që kemi shpjeguar edhe më herët, përderisa pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka atribuar Allahu subhanahu wa taala, atëherë tregohet se kjo nuk është fjala për diçka që paraprin, mirë po që fjala është që është
vetë këmbë Allahu subhanahu wa taala, pra cilësi e Allahu subhanahu wa taala. Nga se në këtë hadith pejgamberi nuk po i atribuon fjalën kadem do një atribut e cilësie, mirë po i atribuon vetë Allahut subhanahu wa taala. E ato transmetimi tjetër i hadithit ose versioni tjetër që ka transmetimi tjetër e përforcon edhe më shumë këto. Nga se ka ardhur rijlehu, Allah subhanahu wa taala vendos rijl, këmbën e tij. Pra këto nuk ka mundësi me thonë që ata janë për grup që i vendos Allah përpara në zjarrit e xhenemit. Kjo është aspekti i parë. Aspekti i dytë, pse nuk pranohet ky interpretim ose pse e refuzojmë, është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fillim të hadithit ka thonë hatta yada'a rabbul izzati fiha qadamu, derisa Zoti i madhështisë dhe lavdisë e vendos mbi të këmbën e tij. Pra ajo që është e vendosur mbi xhenem është këmbë. Kurse ai që e ka vendosur është Allahu subhanahu wa taala. Prandaj për kësaj e kuptojnë që është e papranueshme që fjala qadam këtu të interpretohet ose të shpjegohet se është fjala për diçka që paraprin. Për arsye se çfarë thamë më lart kur ke fjalat e interpretimi që ja kanë dhënë ose shtrëmimi që ka dhënë fjalës rijl ose transmetimit rijl, Allah pejgamberi sa bat hatta yada'a alaiha, e vendos mbi të. Po nuk po thotë që Allah thotë që i hedh në zjarr xhenemit. Mir po thotë i vendos mbi të. Nuk po thotë hatta yulqi, çu ka ardhur në fillim të hadithit, la yaza yulqa. Mir do thotë vazhdimisht hedhën zjarr xhenemit, mir po thotë e vendos mbi të. Prandaj është e papranueshme që të interpretohet hadithi në këtë formë. Pra fjala qadam i atribuohet Allahut së pari, edhe dyta është që pejgamberi të vendos mbi zjarr xhenemit. Prandaj pa dyshim që këto është fjala për këmbën e Allahut subhanahu wa taala si këmbë vërtet, pra si cilësi e vërtetë e Allahut subhanahu wa taala. Edhe në gjuhën arabe gjithashtu është e papranuar edhe pa sakt që fjalën qadam me interpretu me popull, me njerëz. Po nuk ka kurfar kuptimi kjo as nëse marrën kuptimin real, po as si metaforë ose si alegori. Edhe tjetër që mundu me thonë që kjo interpretim është i papranuar është se nuk ka mundësi që banorët e zjarrit të xhenemit, çuçi e shpjeguar në fillim të dersit, që Allah subhanahu wa taala mi vendos përpara ta me hedh. Vetë Allah subhanahu wa taala e vërtet mi vendos përpara. Për arsye se do thotë ata do të hedhen në zjarrin e xhenemit. Jo që vendosen, do thotë në zjarrin e xhenemit përpara. Allah subhanahu wa taala thotë yawma yud'una ila nari jahannama da'an. Ata në ditë pra ditën e Kiametit do të hedhen, do të shtyhen me fuqi, me furinë në zjarrin e xhenemit. Prandaj këta cilët i kanë shtrembëruar këto tekste, për këto hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, janë mundu me ik për një gjëje, sipas tyre, jo e mirë po kanë rënë në një gjë shumë më të keqe. Pra ata janë mundu me lartësu dhe me madhru Allahun subhanahu wa taala sipas pretendimit të tyre, për kësaj cilësie, pra për këmbës se cilësitë Allahut subhanahu wa taala, mirë po kanë rënë në mendje lehtësi. Po kanë dhënë interpretime të papranueshme, që as mendja ose intelekti i shëndosh nuk i pranon. Po ashtu do thotë kanë largu urtësinë e Allahut subhanahu wa taala për veprave tina. Pra sikur Allah subhanahu wa taala bën gjëra ose vepron vepra pa kurfar pa bazuar në kurfar urtësie. Allah subhanahu wa taala është i lartësuar për asaj që ata janë vesh. Pra për mbledhas themi se e kemi për obligim të besojmë që Allahu subhanahu wa taala si cilësitë e tij e ka edhe këmbën. Pra në arabisht kanë orë kadem, pa shputa ose rijl, këmbë ose dyjat e kanë për qëllim këmbën, edhe që thamë kjo është cilësi e vërtet që do t'i pohet Allah subhanahu wa taala, mirë po pa përngjasu. Çfarë më lart me cilësitë e krijesave dhe pa i dhënë formë. Ka se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam neve na ka treguar që Allah ka këtë cilësi, mirë po nuk na ka dërguar formën e saj. Si është ajo, si duket. Prandaj edhe neve nuk na lejohet me mi dhon formë asaj, ose me mendjen tonë, me paramenduese, me paraftëruar ç'është ajo, po gjithashtu edhe me gjuhën tonë. Prandaj ne e pohojmë këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala, mirë po pa përngjasim, si edhe e lartësojmë Allahun, atë pastrojmë prej përngjasimit dhe shëmbëllimit me krijesa, mirë po pa i mohuar cilësitë të Allahut subhanahu wa taala, çka vepron grupi tjetër ose sekti tjetër, e kjo gjithmonë sipas parimit të ehli sunetit kur flasin në këto cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Pra kemi për obligim me besu, me ditë këto cilësi të Allahut, me besu edhe do thot me kon bindur pa lohatshëm që vërtet Allah subhanahu wa taala ka këto cilësi ashtu siç na ka njoftuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mirë po jo me fut mendjen ton edhe me i dhon formë, nga se Allah subhanahu wa taala në surën Araf në ajetin 33 thot: "Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan." Thuaj, Zoti
i ka ndaluar vetëm gjërat e pahishme, ato që bën haptazi, ato që bën fshehtazi. Wal ithme, edhe gjitha mëkatet i ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Wal baghy bi ghayri al haqq, edhe dhunimin pa drejt. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultan. Edhe ti shoqëroni diçka Allahu subhanahu wa taala në adhurim, gjë për cilën Allah nuk ka zbrit dëshmi ose provë, argument. Pastaj në fund krejt thot wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Edhe Allah ja ndalon me fol për Allah, nëse me thon diçka për Allah pa dije. Allah subhanahu wa taala pra nuk na ka dhënë dije për këto gjëra, nuk na ka njoftuar Allahu subhanahu wa taala për këto gjëra. Një prej argumenteve tjera që ata i sjellin kur e mohojnë këtë cilësi të Allahut subhanahu wa taala, ka thonë se hadithi është i kotë edhe i papranueshëm. Edhe nëse është muttafaqun alej, edhe nëse është Buhariu dhe Muslim. Pra ose është maudhu, hadithi i trillum, ose është daif, i dopt, jo autentik. Pse kanë thonë kështu? Nga se kanë thonë Allahu subhanahu wa taala kur ka fol për zjarrin, çështa më lart ka premtu. E ka thonë la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Ona do ta mbushë xhehenamin, po Allah betohet me gjenë dhe njerëz bashkarisht. Pa Allah ka treguar që xhehenami do ta mbush me gjenë edhe me njerëz. Kurse në këtë hadith po pohohet që xhehenami nuk mbushet derisa Allah të vendosë këmbën e tij. E kjo pra sipas tyre bën kundërshtim me ajetin. E pa dëshim pra këtë interpretim që e kanë dhënë ata kanë shkuar shumë larg kur e kanë refuzuar këtë hadith pejgamberit përmes këtij mendimi ose këtij interpretimi. Për arsye se çysh e shpjeguar më lart, pra Allah subhanahu wa taala ka kurzuar që komë mbush xhehenamin me gjin dhe me njerëz, mirë po për kësaj nuk nënkuptohet që komë mbet në pjesë e xhehenamit e pambushur, ose që do të mbushet i gjithë xhehenami, dhe s'do të mbet asnjë pjesë e xhehenamit e pambushur. Qysh thamë edhe për xhenetin më lart. Pra që Allah do ta mbush xhenetin, ka premtuar, mirë po ka ndonjë hadithe të sakta që Allah subhanahu wa taala do ta mbush duke kriju krijesa të tjera. Kurse për xhehenamin është ajo që është e shpjeguar më lart. Që Allah do ta mbush me gjendje dhe me njerëz, mirë po kjo nuk nënkupton që nuk mbetet ende një pjesë e zbrazur e tij. Ka se ka edhe një hadith, edhe për cilin ka mos fajtime zjetarëve, mirë po është sahi apo jo, që edhe dielli dhe hëna do të jenë në xhehenem. Po kjo tregon që do thotë xhehenemi nuk do të mbushet vetëm me njerëz dhe me gjin, po edhe me gjëra të tjera. Prandaj kur ka thonë Allah subhanahu wa taala la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, do ta mbushë xhehenemin me ty, për hëtë iblisit e me çdo kon që ndjek ty bashkarisht, ose ajetin që lexuam më lart që do ta mbush me gjën edhe me njerëz gjithë bashku. Kjo këto ajete na dhojnë ose nuk kuptohet që shumica e xhehenemit do të mbushet me këto. Jo që do thot nuk do të mbetet asnjë pjesë e xhehenemit e pambushur, apo që xhehenemi pastaj nuk mjafton edhe për gjëra tjera. Për këtë arsye na e dim në hadithe të sakta që ka për muahidunve, pra për atyre që njësojnë Allah subhanahu wa taala madhërëm, që do të dënohen zjarri i xhehenemit. Po do të jenë në një nivel për niveleve zjarri i xhehenemit. Pastaj do nxirren prej aty. Allah subhanahu wa taala do të nxjerrë dhe do të fusë në xhenet. Që shkon hadithin që transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, pra hadithi është i gjatë prej Buhariut radhiyallahu anhu, ndër tjera, aty pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Hatta idha arada Allahu rahmata man arada min ahli an-nar, amara Allahu al-malaikata an yukhriju man kana ya'budu Allah." Kur dëshiron Allah subhanahu wa taala me mëshiru disa prej banorëve të zjarrit të xhehenemit, pra për qëllim janë besimtarët, thot i urdhnon melekt që mi nxjerr prej zjarrit të xhehenemit të gjithë ata që kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Fa yukhrijunhum wa ya'rifunhum bi athari as-sujud. Thot edhe i nxjerrin prej zjarrit të xhehenemit, edhe kur të nxjerrin i njohin përmes gjurmëve të sejdës. Po din kush u fal, kush e ka adhuruar Allahun, që ka bën namaz dhe ka qenë muahid, ka njësuar Allahun. Mirë po, për shkak të mëkateve të mëdha që ka vdekur, thot pa u penduar prej tyre, Allah e dënon zjarrin. Thot harrama Allahu ala an-nari an ta'kula athara as-sujud. Allah ja ka ndalu zjarrit, ja ka bë haram që mi prek edhe mi djeg vendet e sejdës. Pra kur nxjerrin këta besimtarët prej zjarrit të xhehenemit, që e pjesë e xhehenemit,
mbetet e zbrast. Çaj niveli i xhehenamit ku ka qenë këta duke u dënu, do të mbetet e zbrast. Pra aty më nuk mbetet askush. Pra është ai pjesa ose niveli ku janë dënu me katarët e muahidin, aty që ata cilët nuk i kanë bërë shirk Allahut subhanahu taala. Prandaj kështu do na mi mbledh gjitha tekstet që flasin temë, edhe ato e shpjegojnë ose e komentojnë njëra tjetrën. Pra fakti pse Allah subhanahu taala është betu që do ta mbush xhehenamin me gjin edhe me njerëz, çysh tham kjo nuk kuptohet që i xhehenami do të mbushet me ta, nuk do të mbetet asnjë pjesë e pambushur. Ka se po kuptojmë, për këtyre haditheve shohim që ka pjesë xhehenamit që do të mbeten të pambushura. Derisa Allah subhanahu taala pastaj e vendos këmbën e tij, edhe qysh e pompi hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që xhehenami do të zvoglohet, pjesët e tij do të bashkohen edhe do të mbushet i gjithë me banorët e tij. Disa prej dietarëve në mundu me ia dhënë interpretim tjetër, ka thonë se xhehenami është emër i një pjese të zjarrit. Pra zjarri është emër i përgjithshëm që përfshin krejt zjarrin që Allah ka përgatitur për njerëz me dënu, kurse xhehenami është vetëm emër i një niveli të zjarrit të xhehenamit. Prandaj kur ka thonë këtë hadith që kur më vendos këmbën e tij me xhehenem, ka për qëllim këtë nivel. Mirë, po kjo nuk është e saktë. Çu thon fillim dersit, e saktë është që xhehenami dhe zjarri janë emra që tregojnë për një gjë të vetme, ose janë emra për një gjë të vetme. Mirë, po janë quajt nganjëherë zjarr është quajt pra xhehenami, nganjëherë zjarr, nganjëherë xhehenem, varësisht për cilësive ose tipareve që i ka. Por zjarr nga se dënimi është me zjarr. Xhehenem nga se është i errët ose thellësinë e ka të madhe që është shpjeguar në fillim dersit. Sidoqoftë, na që thamë më lart, na nuk mundemi edhe nuk na lejohet që ta përfshim krijuesin ton Allah subhanahu taala me dijen tonë. Kjo është e pamundur. Por krijesat dinë për Allah subhanahu taala aq sa Allahu ju ka shpallur, i ka zbritur aty përmes gjuhëve të pejgamberëve. Asgjë më shumë. Edhe atë shpallje që ka ardhur prej Allahut subhanahu taala, do thonë ata thjesht e kanë si dije. Mirë, po si është Allahu dhe si janë cilësitë Allahut, nuk ka mundësi me ditë askush. Madje do thotë me mundu me ditë se si janë cilësitë Allahut subhanahu taala, kjo është gjëja më e papranuar dhe më e pamundur. Madje Allah subhanahu taala na ka ndalu neve, pra i ka ndalu krijesat që më qasë kësaj mesele ose kësaj çështje. Pra me paraftyru ose me paramendu si është Allah dhe si janë cilësitë e tij. Në orën tjetër, Allah subhanahu taala na ka urdhëruar që na me meditu për krijesat e tij, për shenjat e tij që i ka vendosur Allah subhanahu taala, ajetet e tij në këtë univers. Po gjithashtu edhe ajetet e shpalljes tina për të Kur'anit. Po na kanë ndalu që me ju qas ose me hy, me mendjen tonë ose me gjuhën tonë me fol për cilësitë e Allahut subhanahu taala, pra me ju dhon formë. Allah subhanahu taala na ka ndalu pra me meditur këtyre gjëra ose mi paraftyru ose mi paramenduat. Qase Allah subhanahu taala krijesave nuk i ka lënë rrugë për meseles arrin me ditë këto. Është, do thonë, rruga është e mbyllur. Edhe rrugën kur themi, kur flasim si rrugë, nuk kuptohet kjo që është si një perde, e cila nëse largohet ata kanë mundësi me ditë se janë cilësitë e Allahut subhanahu taala. Nga se krijesat nuk kanë mundësi kurse se me përfshi Allah subhanahu taala me dije. Wala yuhituna bihi ilma, ka thënë Allah subhanahu taala. Nuk ka mundësi ata me përfshi Allah subhanahu taala me dije, pa mundur. Prandaj edhe në ditën e gjykimit, pra në xhenet kur besimtarët e shohin Allah subhanahu taala, shkimet e tyre nuk e përfshin Allah subhanahu taala. Nuk e arrin edhe nuk e përfshin Allah subhanahu taala. Pastaj çu kemi thënë edhe më herët, ne e dim se me fol për cilësitë e Allah subhanahu taala është sikur se me fol për vetë Allahun subhanahu taala. Madje çdo gjë që pohohet edhe thuhet për Allahun subhanahu taala për cilësive, to janë cilësi dhe atribute me cilat veçohet Allahu subhanahu taala. Ai do t'i pohojmë ashtu siç i përkasin edhe i takojnë madhështisë dhe madhërisë të Allahut subhanahu taala. Edhe nëse emri është i njëjtë, emërtimi është i njëjtë mes Allahut dhe krijesës. Mirë, po kur i pohohet Allahu subhanahu taala është cilësi e veçantë vetëm për Allahun. Po me të veçohet Allahu edhe pohohet ashtu siç i takon madhërisë Allahut. Ashtu siç edhe cilësia e cila i atribuohet krijesës është e veçantë për krijesën. Do të pohohet dhe të besohet ashtu siç i shkon për shtati krijesës. Madje mes vetë krijesave ka dallim kur një cilësi atribuohet një krijesës. Për shembull dora ose këmba, ka dallime mes
krijesave, pra çdo kujt që atribuohet një cilësi është e veçantë për atë krijesë. Dhe kjo nuk tregon që nëse pohohen ka përngjasim ose shëmbëllim. Prandaj kur ne i pohojmë cilësitë Allahut subhanahu wa taala, për qëllim është me pohu ekzistencën e tyre. Po që cilësitë Allahut ekzistojnë, jo me pohu në kuptimin që më u dhon forma tyre. Kjo është që tham deri tash është e ndaluar edhe Allah subhanahu wa taala ka ndaluar rrepsisht, dhe nuk na lejohet me veprunje gjë të këtij. Edhe në fund themi se ajo që përfitohen nga aspekti i anës edukative, pa kur lexojmë këtë hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, është që të kemi kujdes të madh, edhe frikë të madhe prej zjarrit, edhe të kemi të kemi kujdes të madh që mos të bëjmë vepra të banorëve të zjarrit të xhenemit. Nga se kur ne friksohemi zjarrit edhe dënimit të Allahut subhanahu wa taala, atëherë do të largohemi prej banorëve të zjarrit të xhenemit, pa që meritojnë zjarrin e xhenemit edhe për veprave të tyre. Ka se kem frikë që edhe mos po hedhemi edhe ne së bashku me ta ditën e kiametit në zjarr. Ashtu që e hedh Allah subhanahu wa taala gjithë banorët e zjarrit në të. Allah subhanahu wa taala na ruaj prej tij. Në vazhdim është hadithi i 6, i cili edhe hadithe në radhë, të cilat flasin edhe pohojnë të folurit të Allahut subhanahu wa taala, por që Allahu fol, edhe fol me zë, por që të folurit të Allahut subhanahu wa taala dëgjohet. E për këto inshallah flasim në dersën e ardhshëm. Edhe në fund ajo që ambet me sqaru, që na ikë është se në këtë hadith, po këmbë Allah subhanahu wa taala ka ardhur në njëjës. Mirë po, ehli suneti besojnë që Allah subhanahu wa taala i ka dy këmbë. E këto e bazojnë në transmetimin e Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i cili kur flet për kursiyin, po që Allah ka thonë wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kursia Allahut i ka përfshirë edhe tokën, ka thonë el kursiyu mawdi'u al-qadamayn lillahi azza wa jall. Kursi është vendi i dy këmbëve të Allahut azza wa jall. Prandaj Ibn Abbasi këtë interpretim e ka marrë padyshim prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se kjo nuk është një çështje që sahabiu mund ta thotë prej mendjes tina, prej ijtihadit tina. Mirë, po patjetër kjo është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra e ka dëgjuar direkt prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çush kemi thonë më herët, janë shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. Allahu e di më mirë, Allahu alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.